Qytetarë të shumë kanë zhvilluar një protestë për ambasadën serbe në Tiranë, të shoqëruar me veshje popullore dhe flamurin shqiptar. Jetën e japin, Mitrovica nuk e japin, ishin këto thirrjet e qytetarëve para ambasadës serbe në Tiranë. Kemi ndjekur me shqetësim të madh zhvillimet në veriun Republikës së Kosovës. Provokimet e grupeve kriminale atje janë bërë përditshme, si dhe janë përshkallëzuar. Ata po rrezikojnë jetën e qytetarëve, si dhe të personelit të dislokuar si pjesë të strukturave policore, ushtarake, vendore, ndërkombëtare. Është një taktikë e re që Serbia përdor për të realizuar qëllimet e saj. Kësaj taktike serbe, dy shtetet shqiptare, kësaj historie të re që Serbia kërkon të krijojë, duhet t'i tregojnë historitë vjetra të shpërngulljeve të mira shqiptarëve. Protestuesit i kanë bërë thirrje serbisë të ndërpres fushatën kundër Kosovës. Serbia ka shkaktuar 4 luftra në dekadën e fundit të shekullit të 20. Ajo akoma dhe sot nuk ka kërkuar falje për krimet e luftës së fundit në Kosovë, për të pagjeturit, për dhunimet dhe dëmet e shkaktuara. Sot akoma populli shqiptar vuan nga këto pasoja. Ne organizatorët e mbajtjes së kuvendit kombëtar shqiptar jemi krenarë për të ardhmen, të garantojmë paqen për identitetin dhe bashkimin tonë kombëtar. Ishin i duart nga Kosova kanë qenë thirrjet e qytetarëve, ndërsa i kanë bërë thirrje autoritetetve të mos e përkrahin Serbinë.